Gjatë një përshkrim të ditës botërore të osteoporozës, e pam edhe përmes këtij materiali, po do të kthehemi në studio tani për të diskutuar më shumë rreth osteoporozës që njihet si sëmundje që ka të bëjë me kocka, ndaj e pra edhe motoja këtë vit është të ndërtojmë kocka më të mira, po si të ndërtojmë këto kocka më të mira dhe si si tjetojmë më mirë në mënyrë që mos prekemi nga kjo sëmundje, do të flasim me doktoreshën, me reumatologën Sevi Mezuka. Mirë më gjesi, mirë më gjesi. Mirë më gjesi, doktoreshën. Falenderoj që erdhët. Edhe po flasim në fakt edhe për simptomat, edhe për mënyrën, edhe për mënyrën që duhet të jetojmë shëndetshëm, ndoshta që ta shtyjmë eventualisht mos prekemi fare nga osteoporoza. Do të mundohemi të jemi mjaft të gjerë, do të mundohemi pika sa më kyçe. A e shpjegoj njerë edhe për shikusin, si më thonë që e ka dëgju, po nuk e din fort si më fort qarë që është. Osteoporoza është një smundje, kryesisht metabolike, sepse në infrastrukturën kockore, ndodhin disa ndryshime, se kocka regenerohet, do me thonë kemi rritjet kockore, janë ma të ulta, sepse pastaj shkatrimi kockor është më i lartë. Do me thonë, kjo një proces pak a shumë patofiziologik që du të mja thjeshtu popullatës. Këtu kemi procesin e osteoklastik, do me thonë që lizat e cilat marrin pjesë në destruksion të kockës, se me kalimin e viteve, këto vinë më në shpreje, do me thonë, këtu ndikon edhe mosha. Me kalimin e viteve, këto janë më të shprejura, do me thonë, proceset... Pra, a është i predisposuar dikush për smundjen, apo thjesht mënyra jetesës e bën që me qenë ma i prekun? Do të flasim, po sigurisht përveç faktorve që ka predispozit genetike, nëse është njëri prend me osteoporoz, tjetëri fmiu, edhe me fraktur osteoporoz, tash do të dalmi edhe ta ato pikat, po osteoporoza është disbalans në infrastrukturën kockore, ku osteoklastet dominojnë krahas osteoblastet. Osteoblastet janë ato që... Nëse mundë dhemi më shpjegim me kështu pak ma thjeshta, ma populore. Kockat me kalimin e vite ma shumë filloj të shkatrohen, sësa të bëhen kockat e reja. Do me thonë, kjo është disbalanci. Pikrisht për shkak kësaj, me kalimin e vite fillojnë edhe proceset e osteopenia, osteoporoza. Po kur nisë? Kur është e moshë kur nisë me u vjetru edhe kocka? Po me ndohet mas viteve 25-30, veç fillojnë ato proceset ku osteoklastët, që si përmendëmi, që edhe popullata, nëse dikush vun nga osteoporoza, hinë edhe e sheqi që ka kokan ato, edhe do me kuptu pse bashkë mua, pëdin, e ledzona ato, edhe sheqi, diçka po shkatrohet ma shumë se sa po ndërtohet në strukturën kockore. Po, përpara është nëfë ma shumë si sëmundje që ka prejkë pak moshat ma të shtyra. Po. Ta shkemi raset ku paracitet në moshtëreja, edhe tek... Po, edhe në moshtëreja, po këto kryesisht janë faktor të jashtëm, edhe sëmundjet e tjera që prejkin organizmin e njeriut. Kemi, duke fillu prej sëmundjeve, kemi smundje inflamatore, për shembull një person me artrit reumatoid ka shumë më shumë predispozit, artriti që është i lëmis tonë, domethënë. Po kryesisht janë problemet hormonale, disbalanci hormonal që ndikon. Te femrat, për shembull, te femrat në menopauzën e hershme ndikojnë zvoglimi estrogeni, domethënë zvoglimi i prodhimit hormoneve femërore ndikon në këto farë destruksione në strukturën kockore. Sepse estrogeni, si hormon, ka lidhje direkte, do më thonë, me keq metabolizmin në strukturën kockore. Estrogenit e femrat, një menopauzë hershme të një femër e re, do të mirët parasysh që ta prevenojmë, mësë me artë të një e re me ndodhë një fraktur. Do më thonë, do të jetë vigilente dhe mjeku edhe pacientit, fraktur këtë aspekt i bje? Dhe thyrja, dhe me thonë, një femër e re, e cila ka probleme me gjendër tiroide, ka faktor riziku tjerë, ka diabet, ka probleme me gjendërën paratiroide, edhe ka smundje tjera, qoftë hematologike, edhe ka një lifestyle jo të shëndetshëm, nuk konsumon minerale mjaftushëm, se i duhen kockës për metabolizëm, për një kockë të shëndetshme. Qasë në të minerale, doktoresh, po i përmend një femrat, janë ma të predispozuara, ma të prekura femrat? Moshat më të prekura janë gjinia femrore, si pasoj e ndikimit hormonal, menopauza, edhe masa kockore është më e vogël se sa të meshkujt. Mirë po kemi edhe meshkuj që janë 7 gjatë dhe të më të dobet, edhe ata kanë predispozit relativisht për osteoporoz, po krasim me femrat, me një përqindje si pas OBSH-s, osteoporozat e femrat aziatike edhe të femrat evropiane janë shumë e lartë.
te cilët përqindja dhe 28%. Dërsa të meshkujt, kjo përqindja o mjaft, krasi me këto është e ollët, 2-7. Dhe me thonë, edhe meshkujt nuk përja shtonë që të mos preken nga osteoporoza, po sigurisht se ata du të kenë ndonjë faktor të rept genetik dhe faktor exogen, mos ekspozimin djel, mos keq ushqyerje, mos marrja e mineraleve, preparateve të kalciumit, mos aktiviteti, diabeti, problemet me gjendrën tiroide, smundit kardiorespiratore. Gjithçka, domethënë, që ka lidhje me metabolizmin mineral, kryesisht të kalciumit, vitaminës D, domethënë mund të preket nga osteoporoza, nuk përjashton edhe meshkujt. Në përvojën time 2-3 raste kem pas që ka pas meshkuj, mirë po në klinikën tonë vërshohet më shumë nga femra nga osteoporoza. Jo domosdoshmërisht, doktoresh, një femër që hyn me një menopauzë më të hershme mund të preket nga osteoporoza. Po shiqo, këto është pak relative, nëse faktor tjere favorizojnë, është shumë kusht, a vedenë shumë pike madhe kjo. Do me thëmë, femrat e ka një predispozit. Pas edhe femrat, mirë po të meshkujt du të me përmenë që preket mjaft edhe meshkujt të vjetrit pas moshës 70 vjeqare. Për shembull, vje pacienti pak ma thjesht, vje pacienti me dhimbje të se edhe regionet ku shkaktohen ato thyrjet për shkak zbutjes kockore, osteoporoza si zbutje kockore, mund të jetë spontan fraktura, pra, thyrja. Pra, zakonisht e marrim vesh që jemi të prekur nga osteoporoza, por e kemi një thyrje, fraktura. Po, është një faktur, ajo quhet frakturë spontane, do me thonë vjen me dhimbje në regionin e fund shpinës, ose kyqet të dorës, ose regionin e yjeve, po, ijeve, më falni. Por do të me pas kujdese të thyrjet e femurit, për shembull, të thyrjet e kokës femurit, do të me pas kujdese, këto është një urgjencë që do të bashkëpunim shumë i rrep, ish sigurt me fiziatrin, kirurgun vaskular edhe ortopedin, sepse këto shkaktojnë edhe tromboemboli. Do me thonë, tromboembolia është për shkak se fraktura është mjaft e madhe. Për shembull, kjo ndodhë kryesisht të moshat e shtyra, se kanë edhe patologi tjera, janë pasiv mjaft, mbi pesha, smundje tjera, edhe hormonale, edhe kardiorespiratore, te këto du me pas kujdes se tromboembolia është ku mos shërimi i shpejti, asaj plage, dhe pozita e qëndrushme, dëtyrushme pacientit, vinë pastaj probleme tjera, kur trombit den qarkullim edhe shkakton probleme shumë matrona. Po, a ka simptoma që të regojnë në filet e sëmundjes? Po, kryesisht pacientët na vinë pa simptoma, një lodhje jo tipike, mirë po të e pas parasysht e mi të jetun me një kohë, ku keqështyrja dominan, pasivitetit dominan, ekspozimin djel nuk, a vëdin, nuk respektojnë këtu edhe individi. Plëkshti kështu kolektive. Individi me ndonë që mirë është, mirë po... Nëse zgjata, një plëkshti e tjilë. Po, do të me lipë ndimen, me ba një denzitometri kockore, e cila është një egzaminim i artë, e cila bëhet në klinikën, edhe në klinikën që kukë, dhe më thonë. Na gjithë do ditë egzaminojmë pacient, diagnostikohet osteoporoza, trajtohen me terapi pacientet, po shumë më rëndësi është të prevenohet. Faktorët edhe pika që do të më fokusuna, se si të parandalojmë një osteoporoz, pikë se pari është ekspozimin në rrezet e djelit, të ketë organizmi vitaminën D, sa jo ndikon direkt në... E qka pëndohet, doktoresh, se unë e kam përshtypjen që bilis do mos në këtë periudën e verës, pra në verë, ku ka më shumë rrezet e djelit, edhe ne mendojmë që ekspozohemi mjaftuashëm në rrezet e djelit për me marë vitaminën D, edhe në atë ku shumica... Në vjesht kemi ullet të vitaminës. Në vjesht, pas kryrjes pushimeve, edhe kalimit sezonës verore, që jemi mjaft aktiv, mundohemi se se liverën me shfrytzu mas mirti, në pani. Vitamina D mungon, pasivitet individit, kequshqyrje. Do me thonë, një pacient që nëse doj me parandolu osteoporozën, du t'jetë aktiv, të ekspozohet në rrezet e dielli, të jeton shëndetshëm, duke marrë si ushqim mineralet. Anonimit i mineralet, doktoresh, i përmendit, edhe janë shumë të rëndësishme, absolutisht, po tash këto mineralet është të rëndësishme t'i marrim, por mes ushqimit, apo mund t'i marrim edhe si shtesa ushqimore, si suplimente? Po, mund t'i marrim, se duhe pas parasysh se mjaft probleme në organizëm, organizmi si tërsi, sistemi gastrointestinal, mund të ketë t'i ne marrëmi preparate,
por nuk absorbohen ato. Do të thonë do të hulumtohet edhe ky defekt. Pacienti trajtohet me suplemente, por nuk po lidhe, nuk po dalin qarkullim, sa i duhet metabolizmi kockore që të jetë e shëndetshme. Do të thonë ka shumë rol. Kalciumi, produktet e qumshit që përmbajnë kalcium, ekspozimi në diell për mi parandalu këto. Po frakturat kryesisht nuk ndodhin edhe bash të trita, për tani më ka hy me një osteoporoz një femër, por fraktura ndodhin kryesisht të moshat më të shtyme, mos me harru, edhe të mosha mas mesatare, sa vetë, nuk mujmë me thonë që... Po si trajtohen mandej personat të cilët veç identifikohen me këtë sëmundje? A ka shumë rëndësi që kjo të zhvillohet si çdo sëmundje tjetër, besoj, në fazat e para? Edhe asherohet, doktoresha, apo veç mandej se më menaxhohet? Ose osteoporoza si sëmundje metabolike, trajtimi bëhet, është më rëndësi që para se me fillu trajtimin të shiqohen parametrat e veshkave, se preparatët që i marrim për osteoporoz, funksioni i veshkave ka shumë rëndësi. Në klinikën tonë ekzaminohen dhe fillojnë me terapi. Terapia është për osteoporoz, do të mirët varsisht prej tiskorit. Tiskori është ajo vlera mbi minus 2.5, do më thonë osteoporotik, është një kockë. Është terapia me bifosfonate, por edhe kemi preparate tjera, pa më së shpeshti përdorim bifosfonatet. Roli i kësaj terapie është ta ndalë që të farë destruksionin, ta ndalë dhe ta... Dëmtimin e matutjeshëm. Po, dëmtimin e matutjeshëm, apo destruksionin, vjetërsimin e qelizave që thamë fillim, ma shumë po kemi shkatrim se sa rritjet kockës re, edhe terapia IP-t mund tjetë ditore, mujore dhe vjetore. Terapia më shpeshë përdore në klinikën tonë është terapia vjetore, është zometa, acidi zolendronik, që IP-t gjitho 12 muaj, edhe pacientët fillojnë këtë terapi, kontaktojnë... Njëherë në vitë mirët, ha? Mirët terapia njëherë në vitë. Mirë po kemi dhe terapinë tabletare që pacientët e marin gjdo muaj, më falni, terapinë tabletare e marin gjdo muaj me qëndrim të ullur, për mos se jep efektet e gastrointestinal, dhe më thonë, kanë edhe efektet të mundimshme për pacientët, po shumë e rëndësi që të parandalohet dhe të mos thellohet që ajo farë minusi, dhe të mos thellohet shkalla e osteoporozës. Edhe terapia tabletare është mjaftë e mirë, por të shumica e pacientëve jemi të obliguar të shkojmë me terapi infuzive, e cila IP-t çdo 12 muaj. Për çfarë arsye jeni të obliguar? Varet, do me thonë, në çfarë? Po, klinika e pacientit, faktorët e rrezikut që i përmendëm, hua nga gjendra tiroide, është pasiv, nuk ushqehet shëndetshëm, ka probleme gastrointestinale, apëtin, ato janë arsye. Në fakt, a flasim edhe për cilësinë e një personi që është i prekur me osteoporozë. Tash po besoj varet edhe në çfarë faze është prek, në çfarë faze ka ardhur deri te trajtimi. Po sa ndron cilësia dhe sa mundet me pas një jetë ta zëm ai që e menaxhon sëmundjen, një jetë pak a shumë normale, pa shumë probleme. Cilësia e personave me osteoporozë varet shumë se sa është ai strikt në vizitat te specialisti reumatolog. Mos me injoru pra këtë pjesë. Po, mos me injoru, të përqjell kalciumin në organizëm sa e ka vlerën, edhe të kalciumit total edhe të ionizuar, të përqjell edhe mineralet tjera, të merë suplementet me regull, të mos bën aktivitet të tepruar, dhe du të me kuptu pacienti se një pacient me osteoporozë duhet të ruhet nga ngritjet e peshave të larta, do me thonë, forcimet fizike mund me shkaktu fraktur, edhe du të mu sensibilizu, sa herë që të vjen kontrol, du të mi tregu pacientit që osteoporoza shkakton fraktur, fraktura invaliditeti së regullim të stilit jetës, do me thonë, ai nuk e ka ma atë kvalitet jetës, ta na konsulta ortopedike, rupët kvalitetin e një farmire, po mund të kontrolohet osteoporoza, nëse zbulohet me ko, nëse jemi të vedishëm, edhe pacienti, edhe mjeku për rreziqet që i ka pacienti, duhet të përqjellet edhe të përsërit të denzitometria. Po këtë pacienta janë të... A kanë disiplinë? Se ma ndej... Kanë. Nevojitet të pas pak durim, është një terapi që shkon vazhdimisht. Unë mund të them që kanë disiplinë, e dinë se qësh... të të mi marë suplementet që kanë kalcium, vje radha për me marë dozën e radhës terapis që të mbron nga
osteoporoza, faktikisht që e përmirëson osteoporozën, edhe mendoj që janë mirë është të shku të sensibilizu që osteoporoza është një problem jo për me neglizhu. Por që menaxhohet, domethënë kjo është e rëndësishme për para, domethënë a duhet me parandalu në një formë të zonë, me marrë një suplement shtesë 40 plus, po plus për një shok. Për një shokë. Jo, ideja që thjesht me anë të suplementeve me parandalu një diçka që eventualisht mund vije. Po, mundesh. Apo thjesht mënyra ushqimit dhe aktiviteti fizik është një aftësi. Aktiviteti fizik, ekspozimi në rrezet e diellit, një jetë shëndetshme, po, me minerale. Aktivitet fizik çfarë ne kuptojmë? Ecje, aktivitet tjetër? Ecje, libra, po, ecje në ambientet të hapura ku ka rreze, edhe që të ekspozohemi sa më shumë, mirë po mundësit janë të vogla, dhe se të gjithë punojmë edhe nuk mujmë me thonë që 100% na jemi të umbrojt piksaj, sepse është ndikojnë faktorë, si thash, hormonal, smundje tjera në organizëm, po është më rëndësi që dhimbje s'po ka, vetëm është tinxore pak, ceket atje, se është shumë smundje tinxore, eshtat kanë fillu të zbutën, si osteopeni, pastaj për me parandalu, që të osteopenin, mos me kalu në osteoporoz, du t'jemi vigilantë, më thamë, me marë preparate ditore që pacienti mos me kalu në osteoporozë. Përveç kësaj plokshtisë që e përmendit, doktoresh, ka ndonjë simptom tjetër identifikuese që vjen më shumë në shprehje, për shembull ndonjë dhimbje kyçeve ose po mund të ketë, sepse mund të ketë ndaj krisje gjatë një kollitje, gjatë një ndryrimit pozitës shpejt, mund të ketë edhe krisje, po më së peshta janë të persona që kanë mbi 50, unë bas përvojës time, po flasë tash. Kryesisht në bijat moshë? Po, mirë po frakturat, ose thyrjet, spontane që quen, thyrje me osteoporoz, janë, japin dhimbjet madhe, bëhet imazheria, radiografia, CT-ja, aty vrehet që diçka, po, edhe ashtu shumë shpesh po, spullohet që një pacient po vua nga osteoporoza e nga tërë, pasaj fillon tretmani, që pacienti shumë me regull, i merë preparatet me suplemente, me minerale, edhe përqil funksionin e veshkëv, edhe trajtohet me acid zolendronik që e kemi tani për tani në klinikë. A i për falas, a duhet blinë ka pacientit? Po, klinika e ka këtë terapi që i për dëvjetore, po varsisht edhe prej mjekut dhe gjendjes pacientit. Sa pacienta në bas të, si më thonë, përvojës uajse, që në kemi këtë sekundat dhe fundit, i keni që i trajtoni të azam në vit me problemet të tila? Unë mendoj në vetë me përqindje statistikore, dhe nuk mund të flasë një shifër, por gjdo javë me merët kjo terapi, klinika e ka një ditë të caktuar. A e ka varë që shë ka terminin, a? Po, jo, një ditë të caktuar e ka që ata që e marrin gjdo vetë, e kanë ditën, vetëm ditën e mërkur, jepët, edhe jepët para se të egzaminohet funksioni veshkve, të shiqohet kalciumi. Kjo terapi nuk ban të ipet nëse kalciumi është i ullur, sepse kësaj terapie i duhet që të lidhet e din komponente, pastaj që të ndimojnë të shkon në qarkullim dhe të shkon të vendi ku neve, po na duhet me vepru, me parandalu. Se thamë me ndalë qatë destruksionin, që po ma i lartë se qelizat kockore treja, do me thonë ato e kanë ullë funksionin, këto që përshkatrojnë e kanë rritë funksionin. Doktoresh, falënderit shumë për këshillat. Falënderit, doktoresh. Për prezencën në studio.